Kur e pyetën Scipion Afrikanin, që ishte një ndër më të mëdhenj të general të Romës, i than, cili është generali më i madh për ty, i than, njeriu që kishte mundur Hannibalin, tha për mua generali më i madh, tha Shpiro e Epiri, tha, po kur nuk harrita ta kuptoja, pse mbasi na mundte, do më thënë mbasi bënte një fitore taktike, nuk e çonte në strategjike që ta shtynte fitore në thellësi, të na ndiqte, por lëshoi gjithmonë vidhët e kampet, thoshte. Kjo ma jep iden që janë shqiptarë, me prejare shqiptare se aty e kemi merakun e që të marim kampin. Po nese, kjo ishte një batut për dal pak nga historia. Gjithësësi, apësoj dhe, do me thënë, grekrit, Helenët, ose më tha grekrit e sotëm, thonë që Macedonia ishte greke duke unisur nga fakti që paka shumë Aleksandri kishë studuar në Athinë. Dhe në një farë mënyre, ndodhi ajo, mos ndodhi ajo si që ndodhi me Romën, që Roma e pushtoi fizikisht, por Greqia e pushtoi kulturalisht. Mos ndodhi kjo edhe me Maqedonësit që u pushtuan kulturalisht nga Grekët? Unë mendoj se nuk është ashtu. Kjo është një interpretim që e ka bërë ma vonë historiografia greke, masi që është themelu shteti grek. Na dim që është themelu shteti grek, Gjerman ka qenë i tharë, Otoja, shkoj mendoj si mërët i asaj, ishte një revizje kur dhe faktori ortodoks shqiptarë atjerë avernetis e që shëzërun. Por, ishte sistem, ishte në këtë kuptim, Aleksandri Madhë pikrisht nuk është nështru as kulturalisht, as politikisht ndaj kësaj. Është koncepti i mërëtnive. A e ka pas konceptin e përëndërisë botënore. Koncepti i Helenve, grekatave historikisht janë kontestum, Helenve ka qenë poliset, kanë qenë merrin me tregti, kanë qenë kështu një koncept shumë i ngushtë, edhe cili ka përjashtu e fuqinë e madhe. Do të thonë, atë ka eliminu. Problemi tjetër kulturalisht. Po ashtu grekët ja kanë vesh vetët helenizmin. Helenizmin e mirë fillt. Si një kulturë botënore e ka zhvillu Aleksandri i Madh. E ka zhvillu sepse a i ka pas mësus të vetin, e ka pas Aristotelin. Edhe idet që i ka marrë për Aristotelin, Aristotelin, nëse shikohet, do të thotë... Atëherë, më duhet të ndalohemi pak tu. E vërteta është që helenizmin deri në Aleksandri në Egjypt, e shoj Aleksandri. Nuk shkuan grekrit vetë. Po, prandaj unë thëmë se ajo, të na, nuk është të gju, por botërisht dihet, se Aleksandri Madhë ka pas koncept kryimin e përëndërisë se matë mjës, një përëndëri botënore, e cila do tjetë kozmopolitin, kuptimin e saj. Edhe, jo rasisht për shumë kërë shikojmë, Aleksandri i Madhë është një fenomen botënor. Krasë asaj ushtarakisht që ka rritë ato të pa rritur në që, ose dhe gjithë ditë në doktrinet e nërshme ushtarake merën me ate, si ka pas mësi me 500.000 ushtarë shkoj dhe në Hindukush dhe pa të këthet ka ato shkretinat e Iranit, anë këtë dhe të kaloj prapë në këtë pjesën tjetër. Por, aje shka është më rënsishme, për mu ndërlidhë me ata që thatë kulturë, aje ka ndërtu 10 qendra botënore. 10 qendra botënore nuk kanë pasë kur gjotë boj me Greqinë dhe me ata, sepse ata në Greqia, polisën, nuk ka pasë kulturë të fuqishme. Ekspansioniste, nuk e kishte kulturën ekspansioniste. Dhe ajo që ja ka ndaj madhë, helenizmin dhe grekëve është edhe kultura mikene, se nuk janë kulturë grekë, ato janë kulturë matë shumë ti që merën pelazge, një fuqie. Kultura e mikene, sa ta në fakt thonë që kanë ardhur nga Afrika. Është një kulturë cila nuk o të bojë me helenizmin, por arkeologikisht edhe, ka pik pjeke me ata që quhet një substrat para i lira, proto i lira, po pelazgo tjera që metët e hapën, për grekë helene nuk është. Mere Babilonin, për shemëll. Si e ndërton Aleksandri Madhë? Diri një ndukush atje, dhe qendra botënore, dhe e fundit që është një monument botënore, dhe sot dhe gjithë ditën, kulturalisht është Aleksandria. Biblioteka Aleksandris ka pas, ka qenë ma e pasën në botë për kalibrat, i ka grumullu dijet botënore. Si do të bënë të dikush jashtë me një koncept polisit, një koncept që mund të merët një mahalë. Koncept katuni që mund të themi sotë. Kur kam parë qytetrimin, qytetin e Mikenës, ishte vetëm një fshatë do, më thënë, një vogël. Aty është problemi që këto neve në metët, po historiografia botënore, s'po ku kulturalisht dhe filozofikisht, e tash, idet e filozofëve të antikitetit, që në marë. Edhe ato e në problematikën kuptimin, sepse grekti kanë përvesu ato,
shumë ide të helenizmit, janë ide të këtij koncepti universalizmit botënor. Koncepti që lidhen me botën ilire. Edhe sot e gjithë ditën, edhe mitologjia, edhe gjithë ato që sot shpjegohen vetëm në fakt deri para 100 vjetësh ky është quajtur gadishulli ilir, vetëm ajo ka qenë iliriku. Edhe e Napoleoni e quan të mbretria ilire, për shumë ku kryojnë mbretrinë vetë. Napoleoni e boni në pjesën veriur të ne e qujti një mbretni ilirike, për nuk qëndroj shumë, por mi atë koncept.